Mirë mbrëma, jemi në minutat e emisionit sportiv këtu në Adrianet. Në qendër të këtij emisioni sonte do të kemi përfundimin e kampionatit kombëtar të futbollit. Do të analizojmë shkurtimisht zhvillimin dhe përfundimin e këtij kampionati. Paraqitja e Teutës në këtë kampionat, mosarritja e objektivit sezonal që ishte marrja e një trofeu apo dalja në Kupat e Evropës. Asnjë prej këtyre objektivave nuk arriti të realizojë Teuta. Cilat qenë disa nga arsyet e mosarritjes së objektiveve? Do të jetë gjithashtu në diskutimin e mbrëmjes së sotme. Për ta mbyllur me argumentin kampionat, do të diskutojmë dhe do të prekim shkurtimisht ndryshimin e strukturës së këtij kampionati, pasi siç dihet, kampionati i ardhshëm do të jetë me strukturë të re, ku do të marrin pjesë 10 skuadra. Këtu do të mbyllim argumentin rreth ligës superiore dhe do ta mbyllim emisionin e sotëm me pragndeshjet miqësore që do të zhvillojë ekipi ynë kombëtar përpara fushatës eliminatore në prag të kampionatit evropian. Do të kemi tre miqësore, atë ndaj Rumanisë, Hungarisë dhe San Marinos. Janë të tre ndeshjet që ekipi ynë do t'i luajë jashtë fushës së tij. Për të diskutuar rreth argumentave që unë sapo parashtrova në studio, kam të ftuar dy kolegët e mi, gazetar Artur Koriku. Mirëmbrëma, Artur. Mirëmbrëma, Nat. Faleminderit që për mosftesën dhe jeton Rexhmati, faleminderit jeton. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Faleminderit juve. Atëherë jeton, po e filloj me ju bisedën. A mund ta cilësojmë këtë kampionat si më të mirin e viteve të fundit? Më të mirë. Nuk mund ta quaj më të mirë, por duke parë se kemi ndeshjet e pjesës të kamp të Europës apo eliminatorëve që zhvilluan ekipet shqiptare, themi që ishte sukses. Të mos harrojmë koshin që ulinon nga penalti, me penalti. Ishte një penalti larg kualifikimit dhe Kukshin që bëri histori, një ekip që vjen nga kategoria e dytë, shkoi deri aty sa u ulinon nga Trabzonspori i madh. Por gjithsesi nuk besoj që është edhe ai niveli themi që ta çajuam më të mirën të ndër vitet e fundit. Po, Artur. Edhe unë është Kompostimi... çik pyetje vështirë për të bërë një shoqitje dhe themi që ky kampionat ishte më i miri se sa kampionatet para ardhës së tij. Unë them që futbolli po vjen duke u ngritur, edhe që po evidentohen vlera, po dalin pa futbollistët mirë të rinj me perspektivë. Edhe kështu që le ta quajmë që kampionati ka pasur një hop, një rritje për të hirë dhe të emisionet. Të themi që edhe për hirë të bëjmë edhe një stimul futbolli, po themi që futbolli është ngritur dhe kampionati po e quajmë një kampionat mirë raport me vitet që ka kaluar një kampionat me tregues disi më të mirë. Mëse ndoshta kanë ndikuar dhe të investimet që janë bërë nga drejtuesit e ekipave, presidentet e ekipeve dhe gjithashtu dhe terreni, duke është si fusha, si ambientet e servitjes janë, themi, më mirë se çka kanë qenë. Ndoshta edhe këta kanë ndikuar pozitivisht për përfaqësimin e kampionatit, edhe të ekipeve që kanë arritë deri këtu. Po, është qartë. Çfarë vlersoni si janë pozitive apo negative të zhvillimit të këtij kampionati? Janë pozitive. Skënderbeu u bën vite që e nis kampionatin si favorit dhe mbaron me diferencë pikësh me vendin e dytë. Por risi jashtë themi Kuksi në dy vitet e fundit që është nën kampion. Ndërsa negative din problematika që ka kampionati shqiptar, din problematika të themi e atyre mthojza pazareve dhe deri diku dhe rënja disa ekip, rënja të themi e Kavajës apo edhe rrezikimi që kishte Tirana, Flamurtari dhe Vllaznia, që nuk është se janë parë këta tre ekipet, të themi të janë në pozita, të pozita në barabarta me atë ekipi që do bjen në ligën e dytë. Këto dhe besoj të paktën nëse do flasim për Teutën, disa ndeshje jo adhaq, të mira dhe ndrimi i trajnerëve, ndrimi i shpesh të trajnerëve, siç ka bërë Teuta dhe Vllaznia dhe disa ekipe të tjera. Do të flasim për Teutën në një argument pak më pas, Artur, në këndvështrimin tuaj anët pozitive dhe negative që u vëritën gjatë zhvillimit të kampionatit. Shiko, ky kampionat pati disa tregus që mund t'i quajmë pozitiv, mund t'i quajmë dhe negativ. Për shembull, ekipet e forta të traditës në Shqipëri, siç janë Tirana, Shkodra, Flamurtari. Flamurtari, se Elbasani ishte në një ligë më poshtë, një kategori më Po. poshtë, me zorin mbijetuan kampionatet dhe kjo për mendimin tim jasbejo vlerë rivalitetit, sepse është ndryshe që
ekipi rival i Skënderbeut që tashmë konsiderohet një skuadër, një kocë e fortë, një skuadër që ka vendosur hegemoninë në futbollin shqiptar, pasi siç e the edhe ti, e fiton kampionatin disa javë para, nuk lëshon kollaj pe, është një skuadër me një përbërje shumë të mirë futbollistësh, pra ka është një skuadër serioze, me drejtues serioz që kanë investuar për drejtuar një skuadër e cila ka ndryshuar edhe atmosferën qytetin e vet. Për shembull, është i vetmi qytet ku ka sportivitet, ka dashamirësi, tifozët shkojnë mbushin shkallët e stadiumit, gjë që mungon në fushat e tjera. Vetëm kur kam parë neshë derbi në Tiranë, Partizani me Tiranën, që ka pas një atmosferë futboll, por kjo ka qenë vetëm një episod. Do pastaj gjithë pjesa tjetër e kampionatit ka qenë zbet. Po kështu edhe tifozi Shkodran, që ka qenë gjithmonë ajo që e ka inkuraju edhe në vitet më përpara, më pas me të mas 90-s kur pati një largim të njerëzve nga shkallët e stadiumit për shkak se njerëzit shohin nivele shumë të lartë të futbollit nëpër televizion dhe u ftofin e çik me skuadrat e veta. Po Shkodra i qëndron në Bisedë dhe Shkodra këtë vit un kam pas beje. Pra ekipet e traditës këtë vit nuk dhanë rezultate pozitive. Ai që më shpëtoi kampionatin, pra nga disfata ishte vetëm Flamurtari nga këto, pasi mori kupën në Republikën, kurse pjesa tjetër i pati kampionat dështuar me Bile Tirana që duke dalë kategori, u diskutu Tirana e trofeve, dalin nga kategoria. Pra këto janë për mendimin tim pjesë jo pozitive e kampionatit, ndërkohë që nuk du të zbe vlerët e skuadrave më të vogla, por që të reguar vlera si që ishte Laçi, që do marrë pjesë në kupa, pra Kuksi, dy vitet e fundit. Kuksi nuk është i këti viti, Kuksi është i vjetë, pra është viti dytë që Kuksi ka për bile vjetë, ishte ma mirë se si vjetë. Rezultati ishte ma të mirë a vjetë, se sa si vjetë, Kuksi është realitet, tashmë, sepse ka një kontingent futbolistësh që prodhojnë futbol, Kuksi është një skuadrë që është investuar shumë. Edhe ke Kuksi, edhe Kuksi vetë ka ndryshuar atmosferën qytetit veriorë të vëndet tonë, pasi ato ka një stadium tashmë komod, që se kam pas ndo njerë, dhe që Kuksi grumullon njerëzit në ditët e ndeshjeve, këshu që edhe Kuksi, për Kuksin vlen fjalë pozitive. Ndërko, ato që thash, nuk i heqja si presje, që është e pa faqme për Tiranën, për klubin, por edhe për bashkinë e Tiranës, që Tiranën diskutoj rënë nga kategoria. Edhe, ndoshtë edhe falë në imakinacione, si që përmendi kolegu, mund të këtë shpëtu, po këte nuk du të analizoj, sepse nuk kam fakte. Nuk e di sa vite ka jeton që Tirana nuk ishte në këto pozita, që ishte në këtë kampionat. Pra, deri dy javë për para kampionatit, Tirana diskuton dhe rënë në kategoria. Dhe nuk ishe që di dhe të rëzoj. Në ardhin e Magani, Tirana ndryshoj. Tirana ishte në vend fundit dhe e shputu shumë nga rivalet. Por, temi puna që bërë i Magani, puna dhe disa blirë që bënë në mërkatën janarit, ndryshoj në pak, temi, qofë si ekipo dhe struktura, ndryshoj mentaliteti Tirana që mori 7 fitore radhazi dhe nuk jam pak. Por nuk du të harëm që atë, si që po rëzikon të Tirana ra Partizani dhe Dinamo, historia e futbolit shqiptarë. Dishka negative shumë ishe dhe përjashtimi i Balçit, duke përjashtu Bylusin ka kampionati dhe mundësi gjithë ekipeve që kishin ndeshët me në 3 pik dhe 3-0 në tavolin. Gjë që ekipet që kishin bërë ndeshët më parë nuk e kishin këte mundësi, ndoshta edhe kishin humbar për kishin barazuar në Balç. Ndërsa tjerët i morën pikët e plota. Edhe kjo ishte ka shumë temi, e prishi strukturën dhe prishi atë regullën e kampionatit. Mund përmen edhe si fakt pozitiv, rifimin e Partizane, se nuk e tham në kategorinë superiore që quajmë neve, pa tjetër që do ketë tjetër rivalitet. Partizane ka ardhë në kampionat me tjere synime, me tjere objektiva, kam informacione që ka përmisu stafet, ka përmisu arkën, bugjetin, dhe me ndoj që Partizani dhe djabi buguri kampionatit shqiptarë. Êshtë mërë trajnirë duro, është mërë trajnirë duro dhe ka bërë disa blerë, të themi, është bathe dursit, është lërgonë dhe dursit, ka bërë të para dhe përveç trajnirit, që si që tha diru është shpëtim duro, ende nuk janë njohur projektet për blerit e reja. Sigur, trajnirë... Imi akoma shpit. Po bëjmë bilan që kampionat, pra shpet akoma... Êshtë shpet dhe sa po kam bërru kampionatit, po gjithë si historie Partizanit, Partizanit si vjetë zhvillon e kampionat shkryqyrë. Pa vërsi se
për punë ndeshësh dhe për pak pikë kapi Evropën. Po ta llogarisim që erdhi nga kategoria 2 ka bërë kampionat mirë. Po Partizani është një emër i madh i futbollit shqiptar dhe ne që jemi çik si brezi që i kemi kap të dyja si, ato regjimet pra para 90-s e pas 90-s, Partizani është i lavdishëm në historinë e vet edhe që neve kemi nostalgji për ekipet e vjetra. Kështu që Partizani na ka gëzuar që dhe dëshirojmë që Partizani të jetë pjesë e elitës futbollit dhe të jetë ai Partizani që ne kemi patjetër. Partizani Tirana, Partizani Tirana, Dinamo, domethënë që kanë qenë Shkodra, Kavaja që fatkeqësisht ra për kategorie, këto kanë qenë Elbasani dikur kanë qenë zemra gjithmonë e kampionatit shqiptar dhe këto kanë bërë ndeshje ndërkombëtare herët, kanë trofe në arsenalin e tyre, para janë skuadra të traditës, atë që thash më parë. Por ekonomia tregut ka fut ligje të reja. Krijon klube nga hiçi. Nuk ka për shkak fare akademisë që kanë qenë këto ekipe të tjera që kanë pas akademi që nga fëmijët e vegjël e që përfundoshin ekipi i parë. Do s'kan hiç, s'kan traditë, por që kanë skuadra. Atëherë kjo është ekonomia që kanë fonde. Dhe me fondin bën skuadra, marrin trajner, bën stafe drejtuese, blen futbollista, ke Kuksin për shkak, unë nuk e di, a ka ndonjë lojtar nga Kuksi aty luan? Është kapiteni Hallaçi dhe portieri edhe ç'është rezervë portieri i dytë. Dhe gjithpasaj janë lojtar të ardhur nga jashtë, nga brenda kampionatit, gjithë ekipet është Partizani dhe ish Partizani dhe Tirana. Duhet mësohemi me këto rregulla. Edhe në ekipet kemi ekipe shumë dhënë të Europës që nga hiçi investimet e kanë bërë këtu më emër, kanë marrë trofe, kështu dhe në Shqipëri nuk është. Kjo po e thash këtë që pasi bëmë atë analizën e skuadrave traditës, thamë edhe fenomenin e ri që po ndodh në futbollin shqiptar, që skuadra president që kanë dëshirë të stimulojnë futbollin, sportin e qyteteve tyre, hedhin para, blejnë futbollista dhe bëjnë skuadër. Dhe kush janë Kuksi? Për shkak edhe Skënderbeu nuk është skuadër e traditës Shqipëri. Një kampionat Kozogut, me fjalë, por nuk është skuadër e traditës. Skënderbeu më shumë gjatë viteve pas 90-s ka qenë hyr në kategori të parë, dil në kategori të dytë, siç i thosha ose superiore në kategori të parë. Pra hyr e dil ka bë. Amon, mas në vitin 2009 e pas, u mblodhën biznesmenët, dashamirësit e Korçës, hudhën fonde, investuan futbollin dhe sot dominon skuadra. Ato kanë një stadium shumë të bukur. Unë e shohim shumë qejf Korçë kur luton. Unë jam i tifozuar nga ai tifozliku i verbër që kemi pas atëherë që edhe kur skuadra nuk lunte mirë, skuadra zemrës së jona, neve i boshim prapë tifozlikë dhe nuk arrishim dot që të vitin tosh marrën 50 pozitive të rivalit që na kish mundur për shemb. Kurse sot duhet të jemi më qytetar për t'i dhënë vlera. Edhe Korçë si skuadër që përveç se ka dhënë bukurinë në futboll, ato kanë një stadium shumë të mirë mbajtur, që i ke qejf ta shohësh, thuash futboll, ato kanë civilizim në kuptimin e tifozlikut, atje shkojnë gjithë qytetarët, por shkojnë edhe vajzat. Në stadiumin kam qenë, e përjetojnë atmosferë dhe kjo i ka dhënë, e thash edhe shpari, ka dhënë një lezet tjetër, jo vetëm futbollit, por edhe vetë qytetarisë. Në kohën këtë dëshirë kam që edhe skuadrat e tjera pikrisht të ecin në këtë gjurmë dhe të ndërtojnë edhe ato futboll, mënyrë që të ketë rivalitet, po të ketë qytetari. Që neve, përveç së Korçës, ne na mungon në qytete të tjera, pasi vetë that juve, për shembull Ballçi, që u bë skuadër që u përjashtu nga liga. Dhe vetëm Ballçi ka shumë qytete të tjera që ajo, probleme. Ajo domethënë ishte i vuri kapakun sjelljes vandale të futbollit në këtë ndeshje, me fjalë dha që u përjashtu, nuk e di për sa vjet, nga kategoria, nga liga, nga kompeticionet e futbollit. Kështu që ne nuk dëshirojmë, futbolli është sot. Ashtu tepër që këta akte bën nga drejtuesit e ekipit, nga presidentët dhe kjo është akoma më rëndë. Kështu që ne pra futbollin ta shohim edhe si sportivitet, po ta shohim edhe si komponent të qytetarisë, siç ke qenë pa futboll në për kampionatet e Europës, sidomos ato vendeve të zhvilluara siç është Zvicra, Austria, Anglia, që fushat janë pa rrethime, tifozi komunikon direkt me futbollistët, nuk ka shenja vandaliteti, ka vetëm përplasje dorësh, ka sportivitet. Dhe ne këtë shembull duhet marrim në mënyrë që t'i shtojmë ato pjesët pozitive kur bëjmë analizën si kjo e fundit, që edhe tifozeria është një risi, një element pozitiv
kek vlera dhe jo, një element negativ, siç fatkesish po e themi. Fatkesish është edhe ndodhë në Shqipëri. Një më lakse në, themi, të flasim për në Durrës, në ka ndodhë disa ndeshje që, themi, të shkosh me familje, po të kesh njëri të afërt që të shohë ndeshje është turp, edhe nuk e shikon. Edhe as më tepër ku televizioni që transmeton ndeshjen, ndërpret sinjalin nga të sharrë dhe ofendimin që ishte në ndeshje. Është turp, kjo është vërtet e patolerueshme, por ajo që do të thoja unë është që përsëri ky kampionat, sikurse edhe kampionatet pararse, nuk solli tifozët në shkallët e stadiumeve. Pra përsëri shikonim stadiume bosh, pra ashtu 2-3 ndeshje, siç e tha Arturi, siç ishte Partizani Tirana apo në një ndeshje tjetër që ne nuk mund të ti marrim këto si etalon për të thënë që ne kemi afruar tifozët. Pra i mungoi edhe këtë kampionat i munguan tifozët. Ka diçka më atë. Po ti referohemi themi Durrësit. Dhe kjo nuk është pak jeton. E kuptoj. Po ti referohemi Durrësit, atëherë. Nëse ne flasim në tërësi, jo vetëm Durrësit. E kuptoj. Në tërësi, marrim Durrësin sepse po flasim jemi nga Durrësit. Atëherë, nëse tifozët shikojnë që një ndeshje Teuta nuk luan mirë, një ndeshje tjetër hidhet apo aludohet që kjo ndeshje u shit, ndeshjen tjetër Teuta shkon dhe humbet me ekipin e fundit, atëherë tifozët shkojnë një dhe nuk është se ndjekin me ekipin. Nuk është më ajo siç tha Turi që shkoshim ishim tifozë të shmendur, ndiqshim Teutën dhe nuk bëhet llaf. Tani nëse Teuta nuk ka atë pritshmëri që duhet apo nuk ka rrugën e dur, nëse ekipi i zemrës, nuk po them ekipi i qytetit vazhdon dhe qoftë në themi përgatitjen në apo edhe ajo e ndarja tifozëve. Shkojmë në stadium dhe të hash gur, të hash shkopi i gomë nga policia, normal që s'do ketë tifozë stadium. Dhe kjo ka ndodhur disa herë në Durrës. Ndoshta edhe futbolli ju ofron pak. Ofron pak, normal që ofron pak sepse edhe këtën, të vërteta që thatë ju se i takon sharjeve, mos disiplinimit në disa fusha apo rrethe, por edhe futbolli ynë duhet ta pranojmë ofron pak. Po dihet tani, dihet niveli i kampionatit shqiptar në krahasim me nivelin e ekipeve apo kampionatet të huaja. Dhe nëse do ndjekim një ndeshje, tifozi pret targtohet. Përveç rezultatit. Nëse do shoh një ndeshje në një një të rrash shoh një ndeshje të kampionatit spanjoll, anglez, se sa shoh po themi një kuksi me Tiranë. E pra, po kur nuk ke se çi ofron. Ka cilësi sportdashi, atëherë çe pretendon se ky sportdash duhet vit ndjek. Nuk e di Artur se si... Shikon, ne jemi vend i vogël edhe nuk mund të pretendosh që të bëjmë futboll të madh. Ne do bëjmë futboll modest, që do konkurrojmë me fqinjët tanë, që kanë pak a shumë me të njëjtën nivelin ton. Popullsi, se nivelin e kanë më të lartë ato, Serbia këto, po neve këtu duhet të synojmë që të ndeshemi me skuadrat me Maqedoninë, me Greqinë, me Bullgarinë dhe të bëjmë ndeshje dinjitoze me këto, sepse pasaj futbolli spanjoll, futbolli anglez, ku ta diahu, ato dhe nuk ka krahasim. Ata janë me vite të dritë sepse kanë potencë financiare, kanë traditën e tjera e tjera. Pra neve nuk është se kur ta bëjmë futbollin si Barcelona dhe si Realin, neve do vimë shkruajmë. Jo, nuk është ashtu. Unë prapë i qëndroj sa që thasha më parë, që neve duhet të afrojmë më shumë civilizim, më shumë qytetari, që të shkojmë të ndjekim futbolli. Futbolli, siç thamë edhe më parë, ka një model, është Skënderbeu i Korçës, për këto 4 vjet, që po jep të gjitha, po jemeton të gjitha këto vlera që thashon, dhe që skuadrat e tjera them që do ta përshëndesin, edhe do kërkojnë që të bëjnë më të mirën. Edhe ky vit që do vi, unë them që do paraqes një tjetër tablo, do ketë më shumë rivalitet, do ketë më shumë sportivitet, sepse këtë mendoj që e ka vetë edhe synimi që kanë skuadrat, po dhe vetë emrat që do konkurrojnë, që do ndesh me njëra tjetrën, do ofrojnë më shumë futboll, më shumë grind, më shumë rivalitet. Sepse do kemi Tiranën, do kemi Partizanin, do kemi Vllaznin, do kemi Flamurtarin, kështu që do ketë më shumë. Është? Por për sa i përket pastaj asaj të afrimit, ai afrimit të tifozëve në shkallët e stadiumeve, e thamë edhe këtë që duhet më shumë rivalitet, duhet më shumë skuadra që kanë herët janë ndesh me njëra tjetrën dhe kanë krijuar traditën, sepse për shembull ekipi i Durrësit sportivitetin për plasit i ka pas me Kavajën, derbin e vetë, nuk e ka me Laçin. Edhe i thut për shkak të tifozëve do shkojmë shohim ndeshjen me Laçin, nuk i ngjit kur i thut do shkojmë do me sa me Tiranën, më shumë ose me Partizanin, do shkojmë të moshë, kështu që këto emra do ta fuqizojnë ligën tonë të futbollit, edhe do shohim ndeshje më të mirë. Gjithsesi ky kampionat ka pasur. Megjithatë edhe Durrësi për shkak që po diskutojmë neve, nuk është Durrësi është qytet, është skuadër me vlera. Pa mështi se nuk arriti objektivet, është praktik skuadrat e elitës, është ke 4 skuadrat e para, punë golaverazhi,
Elimin edhe Durrësi ka bërë neshet, ka bërë neshet bukra, unë kam pa me Korçën, ka qitë neshet bukra me Tiranën, me Shkodrën, me Partizanin neshet me dramacitet, jo më barazu neshet minutën e funet, ka pas golet bukur shumë, pa ka pas futbol, vetë stadiumit Durrësit është përmisu, neshet që janë bërë me drita, kanë dhënë edhe sportivit, kanë dhënë atmosferë festive, shumë kishë qef me pas stadiumën në ndritët e projektorëve, të manë duke vete sigurisht në përfushet e uja. Pastaj kam informacion që Bashkia Durrësi do hedhë fonde këtë vit, për ta përmirësu cilësinë e infrastrukturës edhe stadiumit, edhe të anekseve ku stërvitë në skuadrë, gjë që do ta bëjë akoma më simpatike, më atraktive fushën e blerë të Tavotës, që është një fushë e mirë, fushë, jo si cilësia si barë, për fushë, si fushë futbolë, me fja ku lu Tavota, është një fushë grintoze, Durrësi ka vite që është lartë, nuk ka rreziku dalë për kategorie, që është e merite atyre që e drejtojnë, që e financojnë. Pa tjetër, pa tjetër. Temi në pjesën e Karshës së parë, duhet përmend që edhe në këtë kampionat ka pas disa ndeshje që ka rrit në mbi 6000 tifoz. Të llogarisim ndeshjen me Korçën, ndeshjen në fazën e dytë, apo me Partizan dhe me Kukshin. Pikërisht, të thashë pak më parë. I tembush. Presim. Po në ndeshje. Po me disa ndeshje dhe jo në. Presim që kjo mbështetje të jetë pothuajse gjatë gjithë kampionatit. Fjala vjen pse nuk mos funksionojnë në funksionimi i aboneve në stadion. Kjo është në dorën e atyre drejtuesve, është pjesë e politikave të drejtuesve të ekipeve dhe të atyre. Zdo të krahasohemi me vendet europiane, por gjithsesi është një praktikë, si praktik që nuk ka asgjë të keqe nëse ndihet. Është politika e klubit ose kjo është në dorën e klubit. Se banon, nuk abonon, se kush. Po nuk e di, është hedhur si ide që të. Ora kur kanë dëshmë shku, kanë shku, kur kanë dëshmë shku. Që janë raste të rralla prapë edhe që tham pra që nuk është pjesa e anë pozitive të kampionatit. Kur ka pas rivalitet, kanë shku. Kur s'ka pas rivalitet, janë hapë dhe dyrët e stadionit, prapë s'kanë shku. Pra, tifozi është ende të kanjos. Pra, duhet i gjejmë instrumentet që... Që t'afër. Pa tjera. Ate që thashun shparë. Edhe prapë në ngellëm, asat që më së përsëri se bëmë të bezdisëm, pra do që në shovën, modele është Skënderbeu Korçës. Pa tjetër, është... Katër herë rriesh kampion kombëtar. Jo, ka ofruar cilësi, ka ofruar cilësi për klubin. Ka ofruar cilësi, ka ofruar organizim, ka ofruar ngrohtësi në stadion. Është ekip model. Është ekip model. Jeton në Shtrëngë. Plus është një qytet mrekullues, siç është Korça. Jo, Spartak, qytet me arkitekturë të bukur që nuk është nxi nga ndërtimet nga Budapesht, një qytet që të ofron turizëm, të ofron dëshirë për të shkuar për të parë futboll. Për këtë duhet të heqim kapelen. Për këtë Pa tjetër dhe në zvlerat të prekshme. Të që pa pra. Jeton ndryshe nga sa pritej, Teuta nuk arriti objektivin sezonal, që ishte të pak të në marja e një prej trofeve, apo dalja në Kupat e Europës. Si pas këndvështrimit tënë, cilat ishin disa nga shkacet që Teuta nuk arriti objektivin? Teuta nisi kampionatën, të themi, si ndoshta jonë, si ta në themi nivellin e Skënderbeut, po ishte pretendentja, temi ishte ishte ajo që duhesh mundur në basë Skënderbeut. Duhesh mund Skënderbeut? Në basë Skënderbeut. Në një është skuadër për të rrafë. Në basë Skënderbeut, themi, për fazën e partë kampionatë të Uta ishte shumë mirë. Pse keni këtë mendim që në basë Skënderbeut duhet ishte të Uta? Fjallë dhe pëse mos ishte Kuksi? Në javët e parë, themi, Kuksi e nisi shumë keqë me Lushin, me Shkodrën, humbi me Partizanin, dhe sa të Uta, në javët e para ishte me pikë barabarta me Korçën. Lavendin e partë temi me pikë barabarta vetëm në ndeshjen kundra Partizanit, që humbi 3-0 në Tiranë, dhe ishte pikërisht e ndeshje që trajneri, ishte trajneri të Utës, Gugush Magani, u shkakua, apo u largua nga ekipi. Ndoshta kjo ishte e vendosë më parë, sepse me ardhin e sponsorve të ri, Zvicianëve, ishte vendosë trajneri. Por, aje la ekipin të Utës me 3 pikë largë Skënderbeut. Një gjë që ishte ndikimi është largimi trajnerve. Në basë Maganit të erdi e Sorrentino. Dhe kjo për një temi e prezentuan si një trajnerë që të kishtë një implant madhë, kishtë një projekt madhë që të që doqonë të Utën dhe të mërtin trofe, në 9 ndeshe mori 10 pikë nga një sesat mundshme. Dhe shumë pak për të Utën e cilë në fillim kampionatit dhe në vazhdimësine saj për të ndoj që të që dhe rivali Skënderbeut. Edhe kjo ishte temi ndikoj dhe lagimi i Sorrentinos. Pastaj, më ardhin e trajnerit, me lagimit të njetë, du të këtë qenë 23-24 shkurt të italianit, u emru biturku. Por, do s'do ndrimit të njetë ndikon, qoftë në mentalitetin, qoftë në temi edhe filozofia lojë që zhvillon, apo ka një trajner me atë ekip dhe filozofia tjetët ndikon shumë.
Pastaj themi me vazhdimin e kampionatit Teuta bëri disa gabime në sekondat e fundit. Në tre ndeshje që nuk faleshin. Me ishte në avantazh në Shkodër, bazuar në sekondat pra, në sekondat e fundit. Nuk ditit të menaxhojnë drejt ndeshjet decisive. Por ajo është, domthon, më shumë ndikoi ndryrimi i trajnerëve, tre trajnerë në sezon nuk është pak për një ekip themi. Humb struktura, humb filozofia e lojës. Ndikon negativisht kjo. Artur, shiko, për mendimin tim, Teuta është e pafat, pasi me pik duhet ishte në Kupën e Evropës. Po e pafat sepse e ka godit goleverazhi. Pra, është brenda objektiveve, po që futbolli ka rregullat e veta, ligjet e veta. Durrësi ka bë 14 fitore, ka 12 barazime dhe shtatume. Pra, bilanci nuk është i keq, është bilanç i mirë, bilanç pozitiv. Janë pik ka goxha, ka shënuar më shumë se një gol e gjys për mesatarisht në 6 gola të shënuar dhe 35 pasuar. Kështu që Teuta nuk është larg objektivave të saj. Neve dëshirojmë që të kishim një trofe, sepse edhe Kupa Republikës për pak i shpëtoi, ishte rivali kryesor, bëri ndeshje shkëlqyer me Kuksin Kukës, në 3-2 u mund, por që edhe mund barazonte. Pati raste shumë të mira, na kanë parë atë ndeshje me shumë kujdes sepse kisha dëshirë që Durrësi të ishte fituesja e Kupës së Republikës, pas sa kampionati ishte pak më i vështirë për të thënë atë që është, por që u penalizua ndeshjen e kthimit që nga dëshira për të fituar harroi detyrat skuadra, harroi mbrojtjen edhe u mund me vjet. Pra, edhe ke fati, por edhe ndonjë gabim spontan e penalizuan Durrësin. Megjithatë unë prapë mendoj që Teuta është ka ekipet më të mira që ka vendi ynë, ka kaq vjet që është skuadër që nuk rrezikon vendet e fundit të tabelës. Është gjithmonë pra që neve duhet të themë fjalët atë që i takojnë, edhe drejtuesve, presidencës, trajnerëve që kanë punuar. Pastaj largimi i trajnerëve nuk është mod vetëm me Durrësit apo këtu në Shqipëri. Është mod edhe jashtë. Po gjithsesi ndikon negativisht. Skuadra kur nuk skuadrat nuk shkojnë ke objektivat që ka klubi, ato që e pse në trajnerët, nuk diskutohet. Edhe po të shofësh eksperiencën e trajnerëve, sidomos në Itali, në Gjermani, edhe vende tjera skuadrat minore, bëjnë, kur dalin jashtë objektive, bëjnë ndryshime stafeve drejtuese, kështu që... Po jo shpesh gjithmonë në djallë shumë. Unë mendoj që ndoshta ka qenë, ka qenë çik i nxituar largimi i Maganit, që ka treguar që është një trajner shumë i mirë, ka qenë i suksesshëm me skuadrën që ka shkuar për objektivat që i kanë caktuar, sepse nuk mund ta penalizosh trajnerin me një ndeshje, po ndoshta është ajo që tha edhe zotnia që ndoshta ka pas një dashamirësi për të ofruar bashkëpunëtor nga jashtë, të cilët do ndikonin në rritjen e cilësisë sportive, në rritjen e investimeve për përmirësimin e kushteve të stërvitjes, të rrogave të futbollistëve, sepse këtu gjithçka barra mbi presidentët, edhe që arka atyre di se çeq kur do paguhen futbollistët, sepse këtu nuk ka fitim, futbolli i Shqipërisë është me humbje, zemër fitim. Sepse shift ato shkallët janë bosh, siç thënë, pra s'ka tifozë që të blejnë biletë me paguën neshët. Reklamat, publiciteti është i dobët. Të drejta televizive thuaj se ekzistojnë fare, vetëm për një skuadër ndoshta mund të blejnë, sepse ato televizionat nuk ofrojnë, nuk kanë fuqi financiare që të blejnë, jo, që të blejnë futbollin me fjalë. E drejta televizive të paktën për paketën që transmeton futbollin shqiptar ekziston dhe ndahet në mënyrë të barabartë për të gjitha. Nuk varet kush ka precedencën. Por jo, nuk është e mjaftueshme, dakor? Pikërisht pra, ndoshta duke të dashur thrit bashkëpunëtor të huaj, është sakrifikuar edhe stafi teknik. Pra njëherë gjëra që ndodhen, skeçe, është politika e klubit. Por korrigjimi që e më njëshëm, ai u provu Sorrentino, një ishte portier i vjetër i Italisë, trajneri i portierëve të Juventusit vitet 80 kur ka qenë takoni portier, më kujtohet, ishte Sorrentino, babai i portierit të Kievës që luajti edhe në Greqi, në Turqi, më kujtohet se ku. Edhe që, por që nuk ai ka qenë trajner. Ai ka qenë trajner përgatitse portier, nuk e qenë trajner skuadre, dhe që klubi e pa e provoj dhe e largoj dhe mor një trajner tjetër që për mendimin tim arriti objektive shumë të mirë, sepse bërë gjithë të fitore, dhe që Durrësin prave kemi në lidhën e kemi këvëndët pretendente për vitin e ardhshëm, që shpesoj se dhe jetë me i mirë për të ullën.
Ne do të pasoj edhe jeton një sekond, po. Se ndryrimi i trajnerit të Sorrentino mori në vend të dytë me 3 pikë diferencë nga Skënderbeu dhe e la me 12 në vend të pestë. Po pra. Pa është që thon Arturi ndoshta që detyrimisht kishte nuk performancën e dur nuk, për të. Nuk kishte po edhe ndoshta edhe gjatë çndrojnë në atë post, duke parë ndeshjet dhe rezultatet e. Dhe njoha mos njoha e kampionatit në shkallën e dur. Ndikon shumë gjë, ndikon shumë gjë, jo vetëm mos njoha e kampionatit. Ne do të vazhdojmë argumentin e shkaqeve, pak të disa prej shkaqeve të mosarritjes objektive nga Teuta, por më parë do ndjekim mendimin e dy specialistëve të futbollit dursak, siç janë Edmond Zalla dhe Julian Arkipi. Do ndjekim dy opinionet e tyre dhe do të rikthehemi në studio. Në përfundim të kampionatit kombëtar të futbollit, Teuta nuk mundi të arrijë asnjë nga objektivat sezonal që ishin trofeu i Kupës së Shqipërisë apo pjesëmarrja në Kupat e Evropës nëpërmjet kampionatit. Për specialistët dursak Edmond Zalla dhe Julian Rakipi, ndryshimet e bëra në stafin teknik gjatë sezonit shihet si shkak kryesor në mosarritjen e objektivave sezonal. Ky kampionat i Superligës Shqiptare për ekipin e Teutës ka qenë në gjysmën e parë ka qenë një aktivitet, një kampionat shumë i mirë, me një paraqitje shumë mirë, ku siç e dinë të gjithë, domethënë, Teuta ishte në pozicion shumë të mirë në klasifikim, në vendet e para, dyta, treta, domethënë. Dhe do të thotë, kjo do të thotë që ishte mrena objektivit. Diçka ndodhi në momentin në gjysmën e aktivitetit, diçka ndodhi në gjysmën e aktivitetit, e cila ishte një marrëveshje me dëshirën e mirë nga stafi dhe nga presidenti i Teutës, por që nga herë këto gjërat që kur njerëzit nisen për të bë gjërat mira, çoku ngec nga gjë dhe nuk do të thosha fatkeqësisht, po do të thosha që për fatin ton jo të mirë, do të thënë kjo problematikë që ndodhi në mesin e aktivitetit e dëmtoi pak skuadrën tonë. Megjithatë në momentin kur Teuta kapi veten, atëhere, mos ndofta ka qenë fundi dhe nuk arritëm që të futemi në atë që thoni ju objektiv, sepse objektivat sot në Shqipëri, objektivat më të rëndësishme janë pjesëmarrjet në Kupat e Europës. Si do të thotë, ose kampion, ose të marrësh Kupën e Republikës, ose të zesh në një pozicion nga i dyti apo i treti, do më thanë. Dhe unë do të thosha që, kjo ndofta mund tjetë edhe një mësim për stafin ton, komplet për stafin ton, i cili, më thonë, merë vendime fillestare, merë vendime që në kryet herës, më thonë, që do të thotë që në fillimet e ti, edhe pas taj vazhdojnë puna, në përgjësi, kur merë vendimet mira fillimisht dhe nuk ka ndërhyrje gjatë kohës, punët e cimë mirë. Mendoj që duke njësër nga puna e madhe që ka bërë presidenca e Teutës, ashtu dhe pruet e fazës parë, bashkë me punën e madhe që bëri trajneri Magani. Ndërhyrja që u bë pastaj në fazën e dytë, sigurisht që u mendon për mirë. Sollën shumë ndryshime, formacione dhe kjo është kërkon kohën e vet për të realizuar një objektiv i arritur. Edhe mendoj që kjo ishte diçka jo pozitive në drejtimin e objektivave që kishin fiksuar ekipin në fillim. Domethënë arritën minimumin në Kupat e Europës. Mendoj që kjo ishte domethënë shkaku kryesor që nuk u arritën, pastaj edhe ndryshimet e shpeshta të trajnerëve. Sigurisht që kuptohet edhe që ide të ndryshme në kohë shumë të shkurtër. Aktualisht skuadra është me pushime, por stafi drejtues i skuadrës ka filluar të mendojë që tani për ristrukturimin e ekipit për sezonin e ri. Ristrukturim që pritet të fillojë nga përzgjedhja e trajnerit, ku ende ka dilema nëse do të konfirmohet Biturgu edhe për sezonin e ardhshëm apo do të afrohet një trajner i ri. Jemi rikthyer përsëri në studio, kemi ndjekur dy opinionet e specialistëve dursak, siç e thash edhe pak më parë, Edmond Zalla dhe Julian Rakipi. Atëherë Artur, siç e ndoqëm edhe nga mendimet që dhanë dy specialistë tanë të futbollit, e mesmja e tyre e përbashkët ishte kjo që ndrimi i shpesht i stafeve teknike dhe mospasja e një kohet mjaftushme në dispozicion për të implementuar idet e çdo trajneri ndikoi sipas tyre në mosarritjen e objektivit të Teutës. Sa i qëndroni në kuptimin e shtypit të juve këtij opinioni? Shikoj, nuk kam se si polemizoj me
me dy specialist vjetër të futbollit, sidomos Zalla që ka një eksperiencë goxha të madhe, të gjatë në përgatitjen e futbollistëve, në drejtimin e skuadrave. Dhe që ai e din se si funksionon më mirë se sa ne të tjerët që jemi sportdashës që e ndjekim futbollin për tu kënaq, po dhe pak për statistikë ose për anë si teknicien, me fjalë. Pra nuk mund ta, kështu që un solidarizohem me Zallën që klubet duhet bën kujdes në kur marrin. Pra duhet të jenë më të studiuara. Kur bëjnë kontratat, në mënyrë që trajneri të mos ndryshohet shpesh, me fjalë, sepse e ka të vështirë atë periudhën për të injektuar ke skuadra ide të veta, sepse çdo trajner ka ide të veta për drejtimin e një skuadre. Dhe kjo do kohë. Natyrisht. Pra jo kohë një kampionat, po skuadrat e mëdha ja japin me vite trajnerëve skuadrat për të arritur objektive. Për shembull kur erdhi Mourinho që mori Interin, nuk i thanë që do të marrësh të tre trofet më në ai viti. Por i dha një hapësirë kohë dhe ai arriti të bëjë ato brenda objektivit. Pra i lan kohë që ai të njihet me skuadrën, të drejtoj fushatat e blerjeve dhe pastaj të arrijë objektivin. Dhe fati ishte me të. Po kështu bëri Henkesi me Bayern Munich. E mori step by step arriti të marrë gjitha. Pra i mora këto modele për treguar se si funksionon logjika në klubet e futbollit që kanë një traditë jashtëzakonshme. Kështu që edhe neve, unë mendoj që gjetja e trajnerëve duhet të jetë studiuar që në fillim, në mënyrë që ato të evitohen largimet e shpeshta, sidomos të 2-3 trajnerëve, 4 trajnerëve brenda kampionatit, sepse nuk i sillen dobi skuadrës kuptimin e arritjes së objektiveve të madhore. Këto pasë skuadra që duan të shpëtojnë, të ndrojnë edhe 10 trajnerë derisa shpëtojnë nga katër kurse. Ne po themi për të Udën, që është specifikisht ndryshe nga këto skuadrat. Por kushtet ne duam që ta shohim akoma më lart. Unë nuk mendoj që Durrësi nuk i arriti objektivin për trajnerëve. Nuk jam i këtij mendimi. Ta thash edhe më përpara, Durrësi nuk pati fat. Durrësi për një pikë nuk është në objektiv. Ndoshta pra, për një gol, sepse ka golet për një fitore më shumë ose për një dy gola më shumë, tre gola më shumë. Pra është kjo është mungesë fati. Në Durrësi ka qenë kampionat, sepse është me pikë barabarta me Laçin, por ka golavarazhin më keq dhe është penalizuar që mos mori pjesë. Sepse do ishin objektivet e Teutës, të marrin pjesë në Kupën e Evropës dhe të fitojnë njërin nga dy trofet, por që e thënë është ndryshe, po synimi trofe më shumë ke Kupa e Republikës, sepse ta kampionati. Pra ne e kuptojmë mirë drejt detyrat dhe objektivat që kishte Teuta, dhe mund të keq që edhe ke Kupa e Republikës e thash edhe më parë. Për pak Durrësi nuk shkoi në finale, për një ndeshje që duhet të kishte më shumë kujdes, ta kishte përgatitur më mirë në tavolinë. Ndeshjen më përpara me fjalën kuptimin e skemave, kuptimin e saj vendosjes futbollistëve në fush, në mënyrë që të dilë. Kështu që nuk më shumë pastaj ke kupat është fatkesisht jashtë. Ajo jeton ka qenë një ndeshje decisive dhe pikërisht e preka pak më parë që pikërisht në ndeshje decisive, siç ishte kjo që prej kuarturi, ndeshjen e kthimit të Kuksin, ku kishim kapur një rezultat tepër pozitiv, 3-2 ndeshjen e parë, ne mundemi. Na shikoj. Trajnerët e zëmës trajnerë. A mund ta themi se mund të jetë kjo çështje fati? Trajnerët e zëmës trajnerë Kuksit të shprehin në Durrës erdhën të mbronin rezultatin. E dinim që Teuta do sulmonte, Teuta do bënte lojë mjaft bukur dhe ne shfrytëzuam një moment, një kundërshtim dhe një gol. Ndërsa trajnerët e Teutës sa lojën që kemi bërë me Kuksin në këtë kampionat nuk kemi zhvilluar. Bënin lojë të shkëlqyer, bën shumë aksione sa të themi Kuksi, pavarësisht se bëri golin u mbyll në portë. Spati fat. Dhe kanë qenë 3-4 raste të themi me 2 metra larg pozës dhe sulmues nuk ishin konkret, nuk shënuan. Dhe nuk është fat. Tjetra. Nëse Durrës nuk është në Kupat e Evropës, nuk është vetëm ndeshja me Kuksin. Ka zhvilluar ndeshje mjaft mirë me Koçën e Durrës deri në sekondat e fundit Brazon. Ashtu dhe me Partizanin. Edhe nuk besoj se është faj trajnerit. Ndoshta trajneri e bëri ekipin, trajneri i dha, themi atë, edhe lezetë mendrimet që bëri ku ishte barazim me Koçën, por pososh gol në sekondat e fundit nuk është faj trajnerit. Atë dalim te prurit që erdhën në mercatin e janarit. Sa justifikuan veten këta lojtarë? Shiko, që erdhën në mercatin e janarit. Në janar edhe disa lojtarë, themi me ngjyrë, erdhën disa lojtarë, Shala, Sam, Kalu, Joel dhe Sam, themi erdhën me
në buj, gjashtu si Shala. Gjoel në ndeshje, shumë e 4 gole me lushtjen, dhe thanë dëmën super sulmuas, shpërthej, kudion, elogje për, për Gjoel, por në ndeshjen tjetër nuk, nuk është pa i sulmuas që shumë e 4 gole. Dhe Samb është lojtar mjaft teknik, tem ka potencialin tjetë në sulmuas më të mirë, por ka diçka. Është lojtar që merë shumë kartona dhe është shumë agresiv. Penalizon skuadrën. Penalizon. Në tre ndeshje, Samb ka lënë ekipin, themin, me ekipet kundërshtare që direkte me Laçin dhe Partizani ka lënë ekipin me lojtar mangut. Dhe të penalizon. Plus që themi kartoni i marr ndikon, qoftë në lojë, qoftë në numër të futbollistëve, po edhe ndikon themi në strukturën apo në atë si ka përgatitur ekipin trajneri. Se nëse jemi lojtar mangut, ai ekipi e përgatit ekipin themi me sulmuese dhe loja bëhet për sulmuesit të shënojnë dhe kur del sulmuesi ta penalizon. Jeton. Pra, lojtarët të cilët u afruan në merkaton e janarit nuk dhanë atë nuk dhanë atë që pritej. Çoftë Shala që erdhi me bujë, lojtari se ka luajtur me Kalerin, ndoshta edhe mosha nuk e favorizon, apo edhe nuk ka mbetur shumë mirë me të Utën, por nuk është se zhvillohet kampionati shqiptar. Edhe kampionati shqiptar ka atë specifikën e vet, ndoshta tash pritshmëria ishte gjë tjetër për të gjithë përshtatet, ajo që dhan deri diku më mirë ishte Basa. Që zhvilloi kampionat të mirë për pjesën që luajti, pavarësisht se tani është pjesë e Partizanit. Në ekipi, në lojtarë që ofron ekipin është më i mirë që zhvilloi kampionatin është Basa po. Pjesa tjetër është edhe ata që pritesh. Java e fundit e kampionatit është kontestuar disi, madje nga një pjesë shtypit aludoi edhe për tolerime. Jeton, ju jeni një njohës mjaft i mirë i Superligës shqiptare. Një ndjekës dhe tifoz atëherë. Sot më shkojmë më në largë dhe të thjesht të referohemi fjalëve të Bishdilit, presidentit të Kavajës, tha, më vjen keshta po që u përpirë skenaret të tjerve, sepse ekipi Kavajës nuk kuptoi për në Tiranë. Ai e dinte shumë mirë se si do si ishte rrjedha e gjërave, e pranoi tre javë para kampionatit, dhe jo vetëm javë e fundit që përflitet, kemi ndeshje të tjera që është Laçi që u barazua me pikë me Durrësin, në Kavajë, dhe presidenti Kavajës tha që nuk janë mohuar tre penaltit pastra dhe përveç saj dy lojtarë me karton të kuq. Themi deri diku ka pas dhe do ketë prapë klanet dhe themi marrveshje ndërmjet. Shumë nuk i di këto sepse që të flasësh me besueshmëri dhe me siguri për këto. Duhet të kesh informacione, duhet të kesh përgjime, duhet të kesh biseda të transkriptuar me telefonike. Sa do të ketë nuk besoj se do. Unë nuk i përkas sa kategori që besoj kollaj, por nuk pata material. Kështu që unë nuk e analizoj këtë pjesën e prapaskenave. Nuk e di, pra nuk kam informacion për këtë. Nuk i di ajo ti citove një president klubi, një president që ku mbet objektive dhe për kategorinë natyrisht ka dhe mbledhjen e vet. Kështu që mund të niset edhe nga deri në momentin e fundit, deri në sekondën e fundit të Kavajë mund të ishte në superior. Shikoj, është tjetër punë pastaj se si e përcaktojmë ne Kavajën. Ai tako Kavajës me dalë nga përbërja skuadrës, ka cilësia e futbollit që prodhon etj. Është Kavajë është pjesë e dhimbshme kur del për kategori. Kavaja, dhe nuk është hera parë që del, rifutat, rikthehet prapë. Gjithsesi kampionati si vjeshim ishte më dysh edhe ekipin Kavaja, kishte... Kavaja lu futboll, nuk diskutohet. Kavaja është ekip i traditës. Në atë kampionat kishte ekipin. Dhe un kam i debulez vjetër për Kavajën, qysh herët kur luheshin futbollistët e mëdhej që e përfaqësuan Kavajën në kupat e Evropës dhe mirë, po kjo nuk duhet na bëjë neve pastaj kjo pjesa e debulesës që kemi për njëra për skuadrën që mos themi të vërtetën. Tash futbolli është kapriçot, çfarë po themë drejt tash që të penalizon për një gol. Ashtu është. Të penalizon për një neshë të përgatitur mirë dhe këtë po e themë për skuadrën tonë, qytetin tonë. Kështu që Kavaja është e dhimbshme, por që u largu nga kampionati ndoshta me më pak kujdes, do t'i mbijetonte siç ja doli Tirana, që u mobilizu shumë, korrigjoi, edhe që arriti të shpëtojë që për mendimin tim nuk është ndaj suksesi më së shpëtojë Tirana nga kategoria. Tirana është skuadër. Do të diskutojmë tek skuadra kryeqytetit. Skuadra i evoluar 27 herë kampionatin shqiptar etj. Dhe që diskutohet me rapër kategorie dhe për çfarë, për mungesë menaxhimi, për mungesë seriozitetit të bashkisë kryeqytetit, kështu Tiranës. Sot lexova në gazetë që do filloshin protesta tifozërie e Tiranës për një kujdes më të madh kështu skuadrës, para që mos përsëriten simptomat e këtij viti. Sigurisht, nuk është për të mburr se shkotoi Tirana kategori, lexoj këto në këto rrjetet sociale, klubin Tirana që ka faqen e vet në rrjetet social që
gëzohet se nuk dole ka kategoria, ndërkohë që më përpara kur kryetar bashkishe Edi Rama dhe që nuk arrinte dot objektivin kampion ditë nën kampion, anatemohesh kryetar pse nuk, se nuk dal, pse nuk dolin kampion, pra doli disa herë kampion, siguroi një buxhet mrekullueshëm për skuadrën, krijoi grupin e donatorëve të famshëm që investoshin në Tiranë, që u quhet grupi donatorëve, katër donatorë të famshëm. Edhe që dhe pra dhe diskuto, pra dhe prapa në të mosh, kurse kësaj radhe Tirana ishte turpi. Që do vetëm Tirana, të përmendim za Shkodrën dhe edhe futbollin dhe Vlorë. Pjesa dhimbshme. Mos ndoshta pjesa dhimbshme. Vetë ky lloj organizimi i këtyre klubeve të mëdha si Tirana, Vllaznia, pavarësisht se Flamurtari shpëtoi sezonin me Kupën e Shqipërisë, por në rast se nuk do ta fitonte, madje gjendje që ishin kampionat mbas se do të ishte në vallën sezonet dështuar e tyre. Do ishte sezonet dështuar. Që kanë status të tillë me aksioner të vetëm bashkinë, mos ndoshta diçka duhet të ndryshojnë. Patjetër. Është fol liçenë, nuk na ka ngel ne për ta thënë që ligji për futbollin në Shqipëri nuk ekziston. Ne futbollin e kemi si para 90-s, pra skuadrat masave, skuadrat shtetërore, pra që kujdeset bashkia dhe nuk është bërë privatizimi i klubeve, pra siç është gjithë botën që skuadrat janë pronë private. Pronë private. Edhe atje ka, kur donatorët e braktisin skuadrën e merr bashkia. Kështu ka qenë Atletico e famshme e Madridit, para 2 vjetësh u braktis nga sponsor, kishte sponsor dhe kishte bashkia, s'kishte buxhet. Dhe arriti të bëjë mrekulliera, fal vullnetit një trajneri, skuadrës të ekipit, dashamirës të futbollit etj etj. Por specifikat to janë që në futbolli në botë është privat. Ka sponsor, një kemi disa skuadrat e para tona, ka Skënderbeu dhe ka lloj variant. Jo, këto donator janë, nuk janë pronar. Donator. Këto janë donator, këto janë as pronar stadiumi, as pronar klubi. Këto janë donator, pra këtu është një çorb që nuk e kupton se si funksionon. Pra, ti ja lën atij presidentit, të thuaj skuadrën e ke ti, ndërkohë që ai nuk është pronare. Pra kjo është histori e vjetër që e kanë dëgjuar me qindra herë teleshikuesit dhe nuk besoj se do jemi interesant duke i ofruar këtë debat për këtë pikë me fjalë. Pra, duhet të ndryshoj ligji për funksionimin e futbollit, të klubit futbollit si do jetë. Pra, kush do jetë pronare? Pronare që do ketë klubin, do ketë stadiumin, do ketë terrenet e servisit do të ketë. Pra këta janë gjëra që diskutojnë ustallarët, specialistët, duke marrë përvojë në vendeve që kanë pas të njëjtin strukturë futbolli si ne. Gjithë lindja kanë qenë, nuk e kanë pas futbollin siç ka qenë perëndimi, të privatizuar. Klubet kanë qenë, gjitha klubet kanë qenë shtetit. Pra kanë përfaqësuar dikush ushtrin, siç ka qenë Partizani, këtu kanë në Jugosllavi, në Hungari, gjithë ato lindjes po. Dinamo, që ka qenë Doza, ka qenë në famshë Doza u i Peshtit, ka qenë Dinamo. Dinamo në bashkinë sot, ish bashkinë sotik, Dinamo në Jugosllavi, në Bullgari, CSKA, ja kanë qenë ekipe të ushtrisë të ministrisë mbrojtjes. Para këto, kanë pasur skuadra popullore, siç ka qenë për shembull Tirana në Shqipëri ose Teuta, kanë qenë skuadra popullore dhe skuadra. Kështu që të gjitha këto tashmë kanë ndryshuar strukturën dhe kush e ka bërë këtë më mirë, sot ka edhe cilësi, siç është për shembull ekipet çeke që luajnë shumë mirë në klubet e Evropës, kupat e Evropës dhe janë skuadra që rivalizojnë mirë në kupat, në supermenë skuadrat ukrainase, me fjalë që kanë arrit trofe, marrin trofe, siç ka qenë kjo skuadra e këtij të Luçeskut që mori kupën e UEFA-s, kupën quhet kupa e Euroligës me fjalë. Po Shakhtar Donetsk, pra kanë arrit sukseset gjithë në elitën e futbollit fal edhe të këtij sistemi. Këto janë për skuadra, për shtetet fuqishme, potenciale me biznese të mëdha që arrin të ndërtojnë. Ne thamë edhe shpart ti majmë komën në tokë, ti jemi modest ke objektive që kërkojmë, por të përmirësojmë cilësinë që futbollit bëhet i dashur për njerëzit, prapë që njerëzit shkojnë mas pune, tarktohen, shkojnë të ulën për kulltuqe normal, jo në për betone, pra të ndërtohet infrastruktura, të shifet, pra dhe përmirësimi i cilësisë infrastrukturore të stadiumeve, që të ketë kënaqësi syri të shohë fushat blerdha, jo të shohë baltë, të shofit fushat e drenazhuara. Pikërisht. Këto do të ofronte privati, le të them. Pasi bashkia ndoshta i ka mungesa të fondesh dhe nuk mund ta përballojë dot gjithë. Sigurisht, bashkia e futbollit nëse e marr ka një nga 100 prioritetet, për shkak se ka infrastrukturë, do ndërtoj rrugë, do marr me rroga, këto të smurët,
që marrin pensione bashkiake. Ka dhe sportet fjar, të tjera përveç ka, futbolit. Pikërisht me fjalë dhe sporti është një ndër pikat që do ta mbajmë me fjalë me buxhetin e vet. Pra, është do jepet një sasi parash. Dhe do të qëndrojmë në nivele do merren rroga modeste dhe kjo nuk do ofrohet cilësi. Patjetër. Kur ka pastaj potenciale, kur ofron njerëz fuqishëm, siç janë për shembull shehikët që kanë marrë klubet më dha, siç është Manchester City. Në projekte afatgjata dhe serioze. Ato kanë fuqi të madhe, ato blejnë edhe rrisin cilësi ose për shembull biznesmen shumë fuqishëm që kanë marrë nga Amerika, Manchesterin apo të tjerë që kanë klube që ofrojnë potenciale, për shembull Spanja, klubet e elitës spanjolle që janë Barcelona dhe Real që kanë histori të vjetër, e kanë me shoqëri aksionere. Pra, kanë disa sponsorizues, nuk kanë një. Pra, janë disa. Edhe kur bëhet që skuadra bën bilanc vjetore del me humbje, sepse dalë dhe me humbje, dami që shkaktohet është më i vogël sepse janë disa që kanë 9 lekët para dhe nuk e kanë kurrizë vetëm një individ, siç është për shembull në Itali, po marrin Berlusconin ke Milan apo siç ka qenë Moratti tek Interi që edhe kur fitonte i kishte ky fitimet, por edhe kur humbi Bahaman i kishte ky kurrizë gjitha. Kurse Spanja për shembull ka ofruar këto zgjidhje shumë brillante që janë disa që ofrojnë, hedhin paratë, kërën grup një shoqëri me ku kanë aksione disa biznesmen po themi dhe që ka rrit ku ka rrit klubet spanjolli që sot bëjnë ligjin në Europë dhe në botë. Shembull është edhe Bani që është shoqëri aksionet. Mund një tifoz i thjesht mund të sekutohet në bursë, mund të jetë aksioneri i ekipit. Jeton që mos shpërqendrohemi, mos dalim nga tema për t'ju rikthyer edhe pak argumentit të Teutës. Teuta si rrallë ndonjëherë arrin vetëm dy fitore jashtë fushë. Pikërisht ndaj Lushnjës dhe ndaj Vllaznisë janë dy ndeshjet e fundit që Teuta ka zhvilluar në transfer. Gjithmonë ka qenë ekip shumë i rrezikshëm në transfer. A mos ndoshta Teuta nuk është një tjetër arsye pse Teuta nuk mund të ishte pretendente për një skuadër e cila nuk fiton dot jashtë fushë, nuk mund të jetë pretendente për trofe. Patyshim, të llogarisim që ekipi që ishte më themi në ditë i dytë Kuksi, fitore më të mëdha ka marrë, më shumë fitore ka marrë jashtë. Dhe Teuta merr dy fitore ndaj Vllaznisë dhe ndaj Lushnjës, të cilat Lushnja kishte rënë nga kategoria, ndërsa Vllaznisë e vë fundit që u përcaktua është gjë si do shkonin, si ishte rrjedha e kampionatit. Pra nuk kishte motivimin e durr. Një ekip që nuk merr temi. Si ka që ai ka bën detyr, ka fituar. Patjetër, gjithsesi, po me dy fitore jashtë, po tjetër punë pastaj, po. Nuk mund të themi pse ke fituar këto dy neshë ti. Gjithsesi, ajo detyra është, ajo tre pikë janë si me Lushnjën, si me Kuksin, apo me Skënderbeun. Por, nëse nuk arrin të fitosh jashtë, pikërisht pra. Më është vetëm 6 pikë. Nuk mund të pretendosh është ajo që ndër ta themi që është nga pjesa dobësia. Pikërisht, kjo është pika më e dobët e Teutës. Dhe vështum edhe pjesët anët pozitive dhe kjo është pjesa më e dobët. Mungesa e fitore transfer. Sepse po të kishe fituar 2-3 neshe të tjera në transfer, do ishte shumë më lart. Shumë më lart. Dhe aq më tepër pastaj mos themi në Durrës ka zhvilluar ndeshje jashtëzakonisht të bukur dhe është dëshkuar sekondat e fundit. Është dëshkuar sekondat e fundit që është ambientuar në Durrës. Por ata që penalizuan të udhën ishin dhe humbja me thash me Kastriotin në Durrës që e neglizhuan dhe e morën me themi me shumë eufori lojtarët dhe stafi. Jeton humbja me Kastriotin ka qenë shumë herët në kampionat le të themi. Dhe kampionati këtë ka pozitive. Një pikë dhe një gol e penalizoi të udhën në vendin e tretë. Rikuperimi. Teuta nuk e penalizoi një gol sepse Teuta doli me pikë barabarta me Laçin dhe në bazë të një goli i pësuar të në bazë të rregullores proceduar që në fillim nuk hynte më në punë golevrazhi, por ndeshje direkte. Dhe ishte Laçi që e ka mundur Teutën dy herë. E ka mundur dy herë në atëherë, përderisa një kundërshtar të mund si Laçi, të mund dy herë. Shikoj. Një emër të madh do thosha si Teuta. Nëse do flisim për pjesën e e transfertës. Themi aty ku ishin që për çfarë do të pretendojmë pastaj? Teuta dy ndeshjet e ka humbur në Laç. Lëm pikë brenda fushës son. Nuk fitojmë jashtë asnjë ndeshje. Thash edhe një herë, përjashtoj dy ndeshjet e fundit. Jemi kemi megjithëse kemi dy ndër portierët më të mirë, mbrojtjen më të mirë me Osmanin, Jakupin, Amatajn, pse edhe Idrizajn. Po sidomos dysha qendrore Jakupi Osmani dhe psojm gola më shumë Jakupi është mirë atë. Atë Jakupi dhe atë është mirë atë. Rahmata janë mosh themi mbi 30 e nuk po përmendim emra. Po gjithsesi ndikon. Nuk po përmendim emra sepse ta bëjmë analizën pa përmendur emra, po që
nga ato statistika që ti ke shumë të mira statistikat e Teutës, po i shifsha edhe Shpar kur po qëndronim jashtë për ty në studio, rezulton që Teuta pikën më delikate ka krye parti mbrojtjes. Pra Sulmi ka krye detyrat sepse ka bër gola, por psimi golave është dobësia mbrojtjes, fillon nga mbrojtës deri në portier. Dhe më për mendimin tim Durrësi duhet mendoj për një portier serioz. Për këtë vit, kjo është mendimi im personal, trajnerët i dinë më mirë, klubi dinë më mirë, po do të jetë një portier më serioz me kualitete, po dhe me cilësi më të mira biologjike, pra çu të them, do të jetë më i bashkë, më i gjatë. Pra sot portierët modern, portierët gjatë, trupa të gjatë, ose me krah të gjata, edhe Durrësi gjithmonë ka qenë shkollë e portierëve. Kysh herët, po fillojmë bëjmë me tre llafe, kysh kohën e viteve 60 që lutet te Liciko më mbrapa me Naim Dollakun, me Lekbellon, me Ladajazin, me pasaj për të ardhur dhon ke Xhevoja, ke Gesi që lume me Korçën, me Maliqadën, pra ka pas portierë shkëlqyeshëm që kanë vesh fanellat e ekipeve kombëtare, ekipeve profesionale. Pra është shkollë, Durrësi është shkollë e portierëve, kështu që duhet mendoj seriozisht. Por Osmani nuk është portier i mirë. Edhe çoft Rezvani dhe Osmani, portieri i dytë. Jo, më duhen shkurtër. Si, jo, edhe Osmani është themi i kap për parametrat, por nuk është vetëm faji portierit, por më shumë ndojem të do të ndërtoj pjesa themi të mbrojtja. Të se ka pasur disa gola themi pa falshëm, por edhe në sekondat e fundit që kushdo, cilëdo ekip mobilizohet ku janë avantazhet dhe të je në sekondat e fundit mobilizohet dhe të psosh gol nga jashtë apo të psosh gol aksidental siç ka pasur Teuta. Dhe po mësh unë mendoj me aq sa e kuptoj futbollin që Durrësi këtu do t'i vë gishtit, edhe ke portieri, po edhe ja ke për ta pa s'doli ke imja, edhe ke portieri dhe ke një dy mbrojtës me fjalë, do ta vë sepse Durrësi ka momente në qendër, unë kam pa disa neshe qahet. Edhe shumë gole e ka pësu pikrish nga mos në hyrë dhe e lojtarve të qendrës. Kujtoj golet me Kuksin, në Kupën Republikës, nuk po të përmend neshe tjera, këshu që Durrësi duhet ta shohim më mirë pikrish këtë tërë partë. Durrësi ka... Kërse, për shumë lu më buvër, me sfushë, Alfa i lu i shumë buvër. Mbrojtja e Durrësit janë shtatë lartë të gjithë. Por janë lojtarë të nga, nuk janë lojtarë shpejtë. Janë lojtarë nuk janë të zhdërvjellë. Ndoshta për lojën në ajër janë shumë të mirë, por në themi në dy luftim nuk janë zhdërvjellë. Nuk janë shkanse, nuk janë lojtarë shkallë. Si Osmani, si nuk po përmend emrin, nuk janë lojtarë, janë nuk i njoh, nuk po përmend emrin. Unë kam pa Osmani është lojtar kontakt. I kam pa futbollin, pa dëshmë mësuar emrat, pa dëshmë vetë thënë që dobësia kam konstatuar që është këtu. Ajo pjesë po flasim për detajet vogla, sepse për mendimin tim edhe herë pa përsëris, për mendimin tim sezoni është i suksesshëm për Teutën. Unë e quaj sezon suksesshëm, jo sezon të dështuar. Sukses. Unë ditë mbas Skënderbeut para kuqë si gjyqi për investimet që kanë bërë. Unë e quaj suksesshëm. Dhe me pikë barbarta me Laçin, gjithsesi nuk është nuk është sezon i suksesshëm. Është ekip që është ekip që duhet i bësh llogarit mirë kur vjet thosh do me Teutën. Nuk është se si ka shkaktuar kokçarje këtyn ekipeve që the, dhe Korçës edhe edhe Kuksi Teuta e ka kërkuar, e kanë kur kanë ardhur i kanë bën llogaritë mirë se patjetër. Teuta arriti të thej tre rezultate me Kuksin nga 0-1 e kthen në 2-2-1 rezultatin që tekthesh Kuksi nuk është pak. Ka edhe me Rafi dhe edhe Korçën funduar. Durrësi mbetet fushë vështirë. Por gjithsesi ka gabuar shumë në ndeshje transfers. E respektojmë dhe mendimin e Arturit se takon dhe portierëve, por unë nuk jam i këtij mendimi, kam mendime personale. Patjetër. Edhe them mendimet tona pa dëshmë me polemizuar me ekspertë. Kam mendime patjetër, e di më mirë trajnerët, di më mirë ata që shohin, ata din ti llogaritë më mirë statistikat, teknikalitetet. Ato kanë ato diagramat e vetë. Ka, është kemi futbollist trajnerë dhe futbollist tifozë. Ndoshta ne e shohim me syrin e tifozit. Trajnerës me syrin e trajnerës, sepse tash ne realizojmë para sa kuptojmë. Pikërisht, për këtë ne flasim, ne flasim se kemi pozë se para sa kemi biseduar me specialistët, me futbollit që kanë qenë trajnerë, jo përgatitorë skuadrash, përgatitorë atletik, edhe që kemi biseduar dhe kemi arrit disa mendime, kemi shkëmbyer mendime edhe që këtu, më thënë, kemi arrit një mendim doshë për bashkët kur kemi biseduar për këto pjesë teknikalitetit skuadër, pra këtu pëlqen, këtu s'pëlqen, këtu ka çalu, këtu s'ka çalu. Megjithatë janë trajnerët ato që do ta dhe drejtuesit e klubit. Do ta edhe drejtuesit do ta udhëheqin sezonin veror,
ku bëhet edhe parashikimet për marrje, për përforcime, iketimet të reja. Dhe me ndoj që duhet se 2-3 ndryrje të vogla ka nevojë, sepse në përgjithësi skuadra është konsoliduar, nuk ka nevojë për revolucion skuadër. Jo, patjetër. Është skuadër me gjak, një skuadër me djem që duan të fitojnë, që lëvizin, e kanë dëshirë futbollin. Po eksperjenca nuk mungon. Shkojnë mirë me njëri tjetrin, nuk kanë përçarje, janë kompakt si skuadër, nuk është pak sepse dëgjojmë që në klube të tjera ndodhen edhe fenomene jo të këndshme, marrëdhënies midis trajnerëve dhe futbollistëve, midis një grupimi dhe një grupimi tjetër. Duhet se nuk vuan nga këto gjëra, pashë një skuadër që e dëshirojnë lojën, e dëshirojnë njëri tjetrin dhe që mendoj që me 2-3 ndërhyrje duhet se bëhet një skuadër prapë që do jetë prapë rivale për të marrë trofe, për të hyrë prapë në zonat e patjetër, pa diskutim. Për ta mbyllur këtu argumentin Teuta, do të mbyll jeton me tur je tha pak më parë që ka nevojë skuadra për 2-3 ndërhyrje të vogla. Ju çmendim keni, mos arritja e objektivit nga ana e Teutës do të bëj që drejtuesit e skuadrës do të bëjnë shumë ndryshime, duke filluar pse jo edhe nga trajneri, apo do të ruhet grupi dhe do të ketë përshtyven që do ketë ndryshime. Trajnerët kohë të fundit flisin për Sri, për Maganin, për Iksimin, por edhe për një tjetër Iksim, që mund të jetë Hasan Ligës. Se ju e përjashtoni konfirmimin e Biturgut? Pak të nga sa flitet? Nga sa flitet mund me shumë si ose është sigur që nuk dhejtë më Biturgut. Dhe... Duhet thënë se ka bërë punë mirë. Ka bërë punë mirë, për ndoshta ajo që priste presidentit dhe stafi drejtues nuk është ajo që u mor. Gjatë jetës çfarë themi ne, që bëri një kampionat mirë apo arriti bëri ndeshje të bukura, për punë pikësh dhe një ndeshje, një gol e penalizoi, por që ndoshta për presidentin nuk është se ishte arritje. Dhe për flitet për rikthimin e Maganit, do kohë dhe për Hasan Ligës, i cili ishte tani që mori kupën e fundit me Teutën. Edhe besoj që do ketë edhe në lojtar, kupën e fundit me Teutën për saktësi e ka marr Stavri Nica. Ka qenë edhe, kam përshtimin edhe... Dimit sakt, në 2005, Teuta ka marrë trofeun e fundit, ka qenë kupa e Shqipërisë. Ndoshta ka qenë fundit, po gjithsesi edhe kam përshtimin edhe Lika ka marrë një kupë me... Ka qenë fali Stavrinica. Ndoshta ka qenë i fundit Stavrinica, po që edhe kupën e Hasan Lika ka marrë. Dhe gjithsesi, edhe në lojtar, është në provë Nika, të Malmo, Kuvalutë dhe Ibrahimovic, flitet për largimin e, është larguar Batha, mund të largohet edhe Dosti, është temën kontakt ashtu si Osmani. Dhe këta janë pikat kyçe të ekipit. Nuk do thotë që largohen këta dhe nuk do ketë ekipe, sepse nuk do ketë cilësi. Do vinë lojtarë tjetër, gjithmonë ka largime dhe afrime. Por që mendoj që do ketë ndërhyrje në ekip. Nga trajnerët tek temi në ekip. Ne për lojtarë tjetër nuk mund të flasim dot, pasi jemi ende shpejt. Ndoshta skuadra, nga informacionet që un kam, do të grumbullohet në fund qershorit. Dhe aty do të duken shumë gjëra, duke filluar që nga trajneri i ri, që i cili ende nuk e dim, mbase mund të jetë një ndër emrat që përmendën ju, mbase konfirmohet Biturgu. Ende nuk e dim. Nuk është dim. Dhe pastaj besoj siç funksionon gjithmonë, do të jetë trajneri ai që do të piketoj pastaj lojtarët që dëshiron. Në funksion të arritjes së objektivit. Trajneri ka filozofinë vet, ka themi skemën e vet të lojës, detyrimisht dhe maletar që i cili për atë vlen. Sigurisht, e mbyllim këtu dhe argumentin mbi disa nga arsyet, paktën që i mendojmë ne për mos arritjen e objektive, për të kaluar tek një argument tjetër. Artur, këtë kampionat do të ndryshojë dhe struktura e tij, ku nga 12 skuadra që i kishim këtë sezon, madje prej 4-5 sezonesh radhazi, do të jetë me 10 skuadra. Do të jenë 4 faza, madje edhe struktura e kategorisë parë ka ndryshuar, por ne nuk do të ndalemi, për shkak se edhe kohën në dispozitë kemi të kufizuar, ku kategoria parë do të jetë me 20 skuadra e ndarë në dy grupe me nga 10. Do të ndalemi tek Superliga, aty ku është dhe pjesa më e rëndësishme e futbollit shqiptar. Çmendim keni, ky ndryshim i strukturës së kampionatit do ta bëjmë cilësor kampionatin? Në këndvështrimin tuaj. Shiko, kjo nuk është se është një strukturë që po vendoset për herë të parë. Me 10 skuadra, me kategori është, ka qenë edhe më përpara, nuk e di sa kampionate rresht u bën me këtë strukturë. Me 12. Me 10, ishte që u bën me 4 faza. Para ishte, është eksperimentu kjo, nuk është është e re. Ndoshtë të drejtuesit e federatës e kanë përcaktu këtë si skemen më adekuada. Dhe kanë rikthyer prapë. Se sa kjo skema me 14 skuadra që u larguan
Ishte me 12 skuadra. Ishte 12, u larguan 4, ngelën 8, hyn 2, pra u penalizuan 4 skuadra nga kategoria dhe nuk u përdor play-offi, siç të paktën për një skuadër, siç në ndonjë kampionat italian, që njëra bën play-off. Edhe hyn pasaj të tjera. Do të bënte më të bukur, besoj. Ti jepe një mundësi... Ma rivale, ma... Bërshon Kavaja, mund të akshë përvu dhe e shanse për qëndru në ligën superiore që kemi neve, sepse ka kontingente për dhënë futbol. Ka kushte për të stërvit në fusha e tjera. Me gjitha të, kjo është i vendim tashmë i marrë dhe neve nuk në ngellet gjithë dhe vese të analizojnë nëse kjo do të cili kualitet, do të cili cilësi. Apo jo. Unë nuk e di të shi se nga se janë nisë këto drejtuesit e federatës, specialistët kur kanë marrë këtë vendim, sepse nuk kemi një informacion. Pra, kanë marrë vendimin dhe të krerëve të klubeve. Po të kishim pas, ne për shumë një specialist federatës, a e ndoshë dhe në hapte qik horizontin, dhe në të regode rrugën që unë ndoshë dhe se ardhëm këtë vendim. Pra, është bisedu me ekspertët, është bisedu me specialistët, është bisedu me këto që thudi me kërët e klubeve dhe kanë dhënë gjithë të konsensusin që skuadrët i rikthehet skemës. Unë mendoj që ndoshta, një nga shkaqet kryesore që e ka çu federatën në marrën e këtij vendimi për ta bërë futbollin ligën superiore me dhe skuadra është cilësia e terreneve sportive, mendoj unë, siguria e terreneve sportive. Pra mendoj unë, pra unë nuk kam biseduar me ndonjërin prej tyre dhe që t'i them të gjëra me garanci, por mendoj që të kesh kualitet futbol përveç lojtarëve që thamë në trajnerëve, çfarë thamë shpara, me fjalë arkës buxhetit, duhet edhe infrastruktura, terreni. Pra që fusha të jenë, fusha kualitative, të jenë fusha me tapete të mira, shtruara mirë, pa tapeti të jetë mirë, pista të jetë mirë, vendi ku ulën tifozët të jetë normal, pra të jetë një fushë një tozë, pa tjetër që t'i afrohemi, pak a shumë standardave që i ka vendosë. UEFA. Besoj, unë them që do këtë edhe më shumë rivalitet në ndërmjet ekipeve, sepse duke qenë se janë vetëm 10, se me qofë se do përmenim Skënderbeu, Kukësit, Teuta, Tirana, Vllaznia, janë ekipe elitare dhe do kënë... Me 4 faza. Do kënë me 4 faza, gjithësësi, por që temi edhe rivalitet është më i lartë. Si bërë, 9-8-8-8 do bënë 36 ndeshë, skënderbeu. Po, po. Shumë e losë, më është. Është e losëmër, por gjithë rivalitet është më e lartë. Shumë ka qenë 33 kanë bërë ndeshë. Po, sepse kanë bërë faza 3, ishte me ekipin, themi, rënditur më mirë, zhvillot në ndeshën në shtëpi. Po, e përbalojnë do ta... Po, besoj... Shumë ka vendat i gjatë. Është i gjatë pak më parë, është marrë dhe mendimi i drejtuesve klube. Sepse ne, po të shohëm dhe shi, se po vim prap në teknalitete, këto të dhënat, statistika dhe një ndeshja, për shumë po të marrë një kampionat, jo Gjermane, Anglezë, Spanjolle, Francesë ku luët futbolin më i lartë i planetit, futbolin me nivellin më të fort, dhe është fizikë, dhe është teknikë, dhe është atletikë, po marrëm vëndët e ku jemi Kroacinë, Slovenin, Bosnjën, Rumaninë, Bulgarië, jo, Rumania është tjetër gjë, po këto vëndët... Kam përshtymin është modeli sukses dhe... Jo, jo, nuk po flasë për ndarjen, po flasë për të dhënat. Një futbolist në kampionatin Kroatë, si që thashe dhe ma për para Sloven, vrapon mesatarisht nga 8-10 km në neshe. Një futbolist shqiptar bën gjysmën dhe qikmën shumë si gjysmën e kësajt. Pra, këto të dhënat taktike, teknike... Mendoni se numërin ndeshje dhe të dëmtoj disi. Pa tjerë. Them që të dëmtoj fizikisht kampionatin. Mund të ketë më te për rivalitet, mund të ketë më te për pasërti në futbol, po të duke një gjua të që thatë juve që ka pas drithije, me fjallë, të ndoshë mund të jetë më i kontrolushëm, do ketë më shumë rivalitet, do ketë më shumë seriozitet nga vetë skuadë, nga prezidentët, në ndojon, po që me 4 faza mund duke të që i lotëshëm për strukturën e futbolë dhe shqiptarë. Ka qenë njëtë, kurisht e njëtë strukturë, në bajme dhe që ekipe themi jo nivellit të Tiranës apo të Utës që ishën atëherë, njësën shumë i kampionatin dhe nga mesi kampionatin dhe në brapa bini, sepse bini fizikisht dhe nuk është se kishën atë përgatitje që të përbalon e i kampionat tjilë. Thë edhe unë thëmë që të ndikoj gogjatë të jemi kjo... Kjo kampionat që marroj ishë me 14 skuadra, pa jo? Ishë me 12. Me 12 skuadra. O bo me 3 faza kjo, e? Me 3 faza. Dhe mund,
dy fazat ishin faza në mbarë, ndërsa e treta ishte ndeshjet, ekipi e renditur më mirë dhe më shumë pikë bënte ndeshjen në brenda. Bënte një ndeshje më shumë në fushën e tij. Pra ky është avantazhi i ekipeve që renditeshin në pjesën e sipërme të ndeshjes. Unë besoj që të fondiqe të shembulli i kampionatit po japim një opinion, një po japim një opinion. Dhe Austriakët kam idejë që kështu luajmë. Po prap nuk kemi nivelin e atij futbolli që të bëjmë. Jo, këto mund të bëshim play-offe, po. Për shembull 6 skuadrat e para ose 4 skuadrat e para të bëshim play-off kush fiton kampionatin. Me fjalë, siç ka pas në vitin 77-78 kampionati 77-78 ishim të shumë të ri atëherë. Kështu bëmë me tre faza. Dhe doli play-off, fitoj Korçë atë vit, është i vetëm kampionat që ka pas fitu Korçë para 90-të, se në fjarë, pati skuadrë simpatike atërë, pati fitu Korçë. Njëtë në gjëpër edhe Anderlecht Hasit, me në play-off mori i kampionatin. Nuk e kam ide se kanë të... Njëtë në play-off, është në 4 skuadrët e para me play-off e kampionatin. Zagonisht... Apo dhe holandezët temi e kanë pas deri vonë dhe kanë të shumë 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 edhe një analize dhe thotë përse ne arrim në të përfundim në bas të kësaj analize, në bas të këtyre sondazheve, në bas të këtyre bisedave, në bas të kësaj dhe arrim në këtë përfundim që kampionati jonë shkon më mirë me 10 skuadrën. Me gjithatë duke patë që ndodhi në fushën e Balçës dhe në fushë tjetër, ndoshta kanë bërë mirë. Që kanë bërë. Dhe kjo është një arsye të rritjes së cilësisë. Ndoshta rritja e cilësisë edhe luhet në fusha më qytetare, më të sigurta, ku tifozeria është më e përmbajtur, është më sportdashë, më sportive, siç thonë Durrës, për shembull, që mund të vihet luaj kush det, edhe që luan futboll, nuk intimidohet arbitri nga tifozat, nuk ofendohet, nuk qellohet siç kanë në fusha të tjera. Po supozohet që janë ekipet e elitës. Po futboll edhe kush fiton, kush luan më mirë, po fiton edhe i. Ajo do rrit rrisin e rrisin. Para skuadrave të Durrës, fusha të Durrës, fusha të Tiranës, fusha Shkodrës, le me luajt futboll tifozëria për plas Durrës për atë që më i mirë. Dhe 10 skuadra do të ndikojë edhe në rritjen e të ardhurave nga e drejta televizive, pasi ajo shumë e përcaktuar nga e drejta televizive tashmë do ndahet jo midis 12 skuadrave, por midis 10 skuadrave. Çka do të thotë? Që skuadrat do të përfitojnë më shumë. Nuk e di si funksionon kjo gjë, por kam përshtypjen janë disa ekipe që përfitojnë më shumë sesa pjesa ekipet janë kurse përfitojnë goxha, them nuk përfitojnë ndonjë shumë të madhe nga kjo. Po flasim ndarja një shumë midis 12 skuadrave dhe 10 skuadrave, duket hapur që skuadrat do të përfitojnë më shumë. Drejtë televizive kanë disa më shumë përfitojnë disa ekipe, ekipet e mëdha themi si Korça që zhvillon ndeshjet në Korçë, Kuksi, Tirana, Durrësi apo edhe Vllaznia sesa themi Balçi dhe Kavaçi që kanë dikas një se ka transmetuar në. Të gjitha ekipet kanë përfituar nga drejtat televizive. Tash kush më shumë dhe kush më pak, por besoj se ekipet skuadra sigurisht i bie që të marrin më shumë. E mbyllim këtu dhe argumentin për Superligën dhe atë që ka ndodhur me Teutën dhe ndryshimin e strukturës së këtij kampionati, për të vazhduar me argumentin e fundit, Shqipëria luan jeton tre ndeshje miqësore, jemi në Prag e para me 31 maj në Zvicër ndaj Rumanisë, e dyta vetëm pas 4 ditësh ndaj Hungarisë dhe për ta mbyllur me 8 qershor ndaj San Marinos. Shikojmë lojtarët e grumulluar dhe gjysmën e skuadrës, paktën asaj skuadre me cilën italiani De Biasi është përfaqësuar në eliminatorët e fundit për kampionatin botëror Brazil 2014. Të lutem, shkurtimisht, pasi jemi edhe në minutat e fundit e emisionit, sa mund t'i shërbejnë De Biasit këto miqësore në prag të fushatës eliminatore për kampionatin e ardhshëm evropian? Edhe themi, po të shikojmë listën, janë thirrë shumë lojtarë që nuk ishin pjesë e eliminatorëve, dhe po mund kjo është gjë shumë e mirë, sepse ka mundësi të eksperimentoj. Në qoftë se do të mtohet Mavra apo Cana, të kemi një alternativë. Të kemi një alternativë. Dhe këto miqësorë shërbejnë shumë trajnerët duke pa edhe themi rivalët, nuk është janë rivalët si Hungaria, si Rumania, janë rival themi, kanë një emër në futboll. Besoj do ndihmoj shumë trajnerët për të provuar disa lojtarë të ri që kanë, mund të ka thirrë. Dhe një pozitive që është për mu, është lojtari Cikalleshi i Kuksit që është djalë shumë i dhe shumë shumë i mirë. Pse mos i japim mundësinë që të provohet themi ti pjesë kontratës? Patjetër, ai ndoshta do të jetë pjesë edhe në informacionin në ndeshjet e caktuara. Po them që mendim, për mendim tim është gjë shumë pozitive dhe thirrje shumë lojtarëve të tjerë përveç atyre që ishin pjesë e ekipit përbërës. Ka edhe një lojtar të ri, siç është Fidan Aliti, kosovari 20 vjeçar që luan me Luzern në Zvicër, nuk e njohim si lojtar. Luan me një ekip mesatar në Zvicër. Presim ta shikojmë. Është edhe Gashi. Ai është konfirmuar pjesëmarrjen me ekipin kombëtar, por është dëshmuesi më i mirë. Është gjithashtu më i mirë në Zvicër dhe është një sulm shumë i fuqishëm. Dhe besoj vetë një plus për ekipin kombëtar. Artur, gjithmonë shohim se në shumë ndeshje miqësore De Biasi aktivizon dhe fal stafit që
që ispi 4 lojtarë në Europë, si që është rasti i fundit i Fidan Alitit, i meri grumbullon, ka nga ata që parësyrë dryshme, ndoshta nuk japin atë që priti, nuk i grumbullon më, a i shërben në kjo loj strategjie ruetjes një stabilitetin skuadrë, pasi edhe eksperimentet e shumëta, mendoj se nuk i shërben skuadrës. Ne jemi skuadrë e vogël, nuk është se kemi për shkëma shumë mundësi, shumë alternativë zgjedhje dhe zakonisht letarët bazë, a i nuk i ka zëmëncu, nuk i ka ndryshu, portieri ka qenë e që është. Mbrojtja pa njëjtë. Mbrojtja pa njëjtë, mes fushori, sulmuset pa to kanë qenë, me plus pinuset e veda. A i ka provu për t'i përmisu rëpardet, dhe bjazi vjen nga i shtetë ku shkolla e trajnerëve, shkolla Koverçanë është më, ku kanë dalë Ancelotje, Lipje, trajnerë që marrin trofet e botës, me fjallë. Pa i shikoni me vënd? Pa tjetër, pa tjetër. Që dhe bjazi din që bënë. Me këtë edhe kontare kemi pranu që është diçka tjetër nga kampionatit vëndës. Pra është një tjetër nivel, një tjetër sa në pamërshqis rezultateve, sepse ne kemi grupë ferri me lujt, ne nuk pretendojmë të shqit të rafim skuadra të kalibrit në cilët në ka qëllush shorti. Portugali, Serbi, Dalimar... Ato të shqit rafim, ato lujnë me Brazilin, lujnë me Spajnë, dalin jek e jek me ato, lujnë të shqit nevet, pretendojmë, ne duhet një përvejsim për këse radhëm të regojmë vlerë, të lujmë futbol, të dalim nga zona jonë, të regojmë atë që dinë të bëjmë, të lujmë pa frikë, sepse të gjithë janë djemë që lujmë për kampionate jashtë vëndit, pregatitit i kanë një lojës e do tjerë, të uptimin atletik, fizik e tjerë, tjerë, kështu që unë mendoj që dhe bjazit, është që përbërnë atë zborin e parë që i qujmë këto me tre neshe rjeshtë, për të pa element, pa tjetër që mund të fitojmë, sepse skuadrë gjithmonë donë kandil, donë në element të rrimë, e fjoj që ta majnë gjarë, pa tjetër, sepse njëri vritë, njëri dëmtojtë, dikushtë edhe për njërës fje. Po dhe mosha e disa letarëve në bëndë që të dhëtërushme që të bëndë që të dhëtërushme. Natyrisht, që këto janë neshët vendosur nga UEFA. Dhe kjo për i shuzonë natyrisht. Pa tjetër, nuk është se kjo zborë është vetëm për vajsusën tonë. Kjo është për gjithë skuadrët e tjera që nuk janë të angazhume në kampionatën botërorë, që testojnë lojtarët e vetë, shovin veden e vetë, shovin edhe sa fuqi fizike i ka betë nga kampionatët, sepse gjithë vinë nga fund e kampionatësh, pra nga përfundimin kampionatëve vëndëve ku lujnë, edhe kujdo shovin dhe shi, që gjithë fizike kanë? Pra, shef, jo vetëm cilësit taktike, teknike të futbolistëve se si dinë me lujnë, por dhe sa të rezistent janë. Vive, sepse do lush për klubet ku bën pjesë, do lush për kontarën, do lush në fjallë dhe që... Në gjendë të njëshëm ndeshës. Pa tjetër, edhe Shqipërjet është më është në vorbullën e skuadrëve që kanë impenjime. Nuk është për shumë se bëjnë një javë kampionate dhe kaqë. Jënë skuadra, jënë lojtaj që luajnë në skuadra. Pa tjetër, se luajnë në për skuadra, zotë shtua jo, që kanë impenjime. Pa tjetër, jo, për kupat e vëndit vetë kampionate, vjenë këtu japin kontributa për fajsusën tonë, dhe e të shofet e shi, përveç gjithë tyre që thamë neve dhe së, lojtarët që kanë rezistencë, pra kanë pregatitit mirë fizike, sepse sot futbolit, po së patër e pregatit fizike, sepse skuadrët sot më zhvillojnë, si që thashë, Anglia për shumë ka qdo të redit i neshe futbolisi i Premier Ligës, pra lu për kampionat, lu për dy kupa, lu për përfajsuset e veta ku bëjmë pjesë, pra nuk i bje koha me kupa të Europës, nuk i bje koha me shifarë, pra përmenimin tim, këto neshe, këte synim ka. Atër, për të mbyllur, shkurtimisht jeton me një fjali, një mendim rreth aset finale emocionuse që pam në fundjavë, midis Realit Madridit dhe Atletikos Madridit. Ishe vërtet një derbi në kuptimin të aman të fjales, për herë të parë luajnë skuadrat e një qyteti, në një finale dhe të thoshat Champions League, dhe justifikuan plotësisht me ato emocione që natruan, ku... Koha regullë, si që pamë gjithë unë bjullë në barazim, fitoj eksperienca e Realit Madrid. Ishte Atletico Madridit fare pranë suksesit, ishte vetë një skuadrë bile që nuk ishte humbur asë ndeshje në ligën e kampioneve të këti edicioni. Por, Realit Madridit fare eksperiencës me ndoni se fitoj, apo mund të shtoni dhe element tjerë? Kusemi, Real Madrid s'ka nevoj të bëtë koment. Êshtë trofeu 10. Por ajo finale temi në Lisbon, e vetë mja gjithë që bindë në syrë dhe të gjosh, ishte Madrid, si ishën si Atletico apo Reali. Dhe mësën, Lisbon o përshtua nga Madridi.
në kuptimin e themi sportiv të fjalës. Gjithçka ishte madrilene. Madrilene. Ajo ti rikthemi ndeshjes ishte një ndeshje themi. Jeton një sekond. Nuk do të hym në analizat të të ofishëve të ndeshjes. Thjesht emocioni. Ndeshja ka kaluar. Thjesht emocioni ndeshjes. Kthema sa ndeshje po të rikthesh edhe pak më shpejt. Fatkeqësisht për mua, pavarësisht se Reali e meritoi themi, nuk është se për lojën që zhvilloi, për ekipin që ka meritoi, por ishte fat i keq i Madrid Atleticos që e humbi këtë finale, ashtu siç bëri edhe me siç bëri edhe me Bayern Munich. Reali ndoshta fal lojtarëve, fal eksperiencës, individëve, lojën e zhvilluar, gjithë ekipi i Atleticos ndoshta s'ka vlerën sa vlera Ronaldo dhe Bale, ndoshta edhe më pak. Por që shpirti dhe vullneti i ekipit dhe trajnerit Atleticos çon në finale dhe pavarësisht për punë sekondash, punë minuta. Minutën e katërt shtesë është ndeshur. Humbi dhe gjë tjetër. Mund të flisnim ndryshe në mund të flisnim ndryshe edhe nëse Atletico do kishte dy lojtarë kryesorë, që ishin Arda Turan dhe Sulmosi Kosa, i cili doli minutën e 7 të ndeshjes. Artur, edhe ju një opinion rreth kësaj finale të madhe? Me që po na kërkosh shkurt se kjo han meriton më shumë. Meriton më shumë po. Është e futbollit botror. Jemi në futboll emisioni. Champions League finali është kulmi i futbollit planetit ku jetojmë ne, është finale Champions League. Pra e ka ndërtuar në mënyrë të tillë të strukturë të këtij kompetisioni aqsa, ky është aty është shkon aty kulmon me fjalë futbolli planetit. Jo, vërtet, por minutat e emisionit nuk janë mos ndeshin, janë si filma. Nuk janë mos ndeshin ku fillon e mendon mrapa atë që ke pa. Duhet të kepaj film bukur hollywoodian e vjet. Kështu janë këto finale që hyn histori edhe që të tërënqethin kur isha. Kështu ishte edhe kjo finale, por tash mendimi im personal është fitoi përvoja e Ancelotit. Mori trofeun e tretë, u barazu me nuk më mend me këto trajnerat e mëdhej që kanë marrë tre trajnerin e Liverpoolit që kanë marrë tre trofe të Champions League-s. E kishe përgatitur ndeshjen më mirë se sa trajneri se Simeone. Atletico Madridit pa dyshim ka zhvilluar një sezon brillant të shkëlqyeshëm. Një sezon që ato do ta marrin mend në historinë e vet. Nuk kanë gabuar. Ka qenë një skuadër që s'ka gabuar asnjëherë. Pra, t'ja njohim gjitha meritet ku janë akos janë. Ishte maksimumi. Jashtëzakonshëm, një skuadër jashtëzakonshëm. Nuk është mundur as nga ajo. Është mrekullueshme. Finalen, finale tash po diskutojmë finalen. Pa nuk po bëjmë bilancin e një vidi, po bëjmë finalen. Nuk erdhi rastësisht aty Atletico, erdhi masi fitoi Euroligën para 2 vjetësh, erdhi masi kampionati shumë mirë vjet, si vjet doli kampion, pra nuk erdhi rastësisht, erdhi duke u rrit. Edhe kulmoi me finale. Tashim finale. Për mendimin tim e kishte përgatitur më mirë Ancelotti, sepse po të fillosh ta ndash ndeshjen në përveç pjesës parë, e gjithë loja tjetër foli për Realin. Pra ishte një Real që kishte shumë më tepër karburant serbator në shtesën e lojës, që fatkesisht Atletico nuk e kishte atë freski, pra ra fizikisht një skuadër që ne kemi pa, një skuadër që kemi thënë që fuqia më e madhe se skuadër është përgatitja fizike. Atletico konsideroi si një skuadër me muskuj në kampionatin spanjoll, pra të mundte me lojë, me futboll, me përgatitje fizike, me atletik, me forcë, me goditje nga standardi, me goditje nga ajri, pra i kishte këto komponent. Aty faktikisht pas në pjesën e dytë dhe sidomos shtesë, kjo nuk i paraqiti më këto dhënë lojtarët me zor pastaj përfunduan. Pra kjo ishte për sa i përket, kurse Ancelotti e përgatiti ndeshjen dhe skuadra erdhi duke ngrit dhe bëri pikërisht golet i bërit gjithë në shtesë. Pra ishte më e freskët, më e fortë. E kishte përgatitur. Ndikuan shumë dhe individet e kishte stërvit skuadrën në mënyrë të tillë që e kishte komponentet fizik funksionojnë në mënyrë maksimale. Kjo është përvoja e madhe atij sepse kishte marrë 2 herë më përpara Champions League-n me meriton të Reali një trofe. Jo, nuk e puna se, po po themë si u zhvillu finale, pse për ta merituar do e meritonte që do e luta më mirë në fush. Nuk ka puna meritës. Kto problemi është ai që dha i marr. Ai mori pra tash edhe për ta mbyll, edhe profecia fati nuk ishte me Atletikon. Është përsërit historia mas 20 vjetësh. Unë e kam parë ndeshje, finalen e parë së Atletikut 2 herë e kam parë në finale, ka dalë në vitin 1974 me Bayern e famshëm të Müllerit, të Beckenbauerit, të Tennessee dhe kompania që kanë qenë ato kampion botë, pastaj që morën kampionatin botënor në Gjermani që u zhvillua me Hollandën. Pra ato morën Champions League-ën, pastaj po kjo skuadër me mbushje morën kampionatin botënor 74. Ky Bayern e ra Atletico doli finale me Bayern
e udhoqin neshen 1-0 gjatë gjithë ndeshës dhe ka hongër golin e barazimin në utën shtetë se ka bo po Çëndërbek, Gjvarsenbergu, që lutër për para Bekëmbarit, bo një gol nga 25-30 metrën gjujti, po Çëndërbeku i Realit barazoj që shetë është përsëri dhe disërien më njërë të habitshme. Pra, ta shqitë tu për ja themi atyre që në shofin dhe për kuriozitet, që këtu fati nuk e ndimoj. Pra, fatin dhe të dyja finalit dhe ka pas kune. Atër, këtu kemi mbritur në fund të këti emisioni, të ndëruar të rishikues, isha në studio në këtë mbrëmje me dy kolegët e mi gazetar, Artur Koriku dhe Jeton Rexhmati. Kemi diskutuar për mbylljen e Superligës, paraqitjen e Teutës në këtë kampionat. Kemi diskutuar dhe me argumentin e fundit lidhur me tre ndeshjet miqësore të ekipit ton kombëtar në Prag me Rumaninë, Hungarinë dhe San Marinon. Atëherë të nderuar miq, unë ju falenderoj për vëmendjen. Bashkë do të takohemi në emisionin e radhës. Deri atëherë, natë e mirë.